Shikues të ABC News, mirë mbrëma, mirë se vini në edicionin e fundit informativ. Unë jam Kassandra Pali, unë jam me zhvillimet më kryesore të ditës së sotme. Në reagimin e ditë parë për aksionin e policisë në kampin Mek në Manës, kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar mujahedinët se nëse e përdorin vendin tonë për të luftuar regjimin iranian, duhet të largohen nga Shqipëria. Në një intervistë për gazetën gjermane Der Spiegel, kreu i qeverisë është shprehur se Shqipëria nuk ka synim që të jetë në luftë me regjimin iranian dhe nuk pranon askënd të abuzoj me mikpritjen e shqiptarve. Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar se mujahedinët duhet largohen nga Shqipëria nëse e përdorin vendin tonë për të luftuar kundër regjimit iranian. Në një intervistë për gazetën gjermane Der Spiegel, kreu i qeverisë ka thënë se iranianët e kanë shkelur vazhdimisht marrëveshjen. Mekun e kemi prej disa vitesh në vendin tonë. Ata janë të mirë pritur, por me kusht që të mos e përdorin Shqipërinë për një platformë për operacionet e tyre politike. Mysafirët tanë iranian e kanë shkelur vazhdimisht këtë marrëveshje. Kreu i qeverisë thotë se Shqipëria nuk ka synim që të jetë në luftë me regjimin iranian dhe se nuk pranon askënd që ka abuzuar me mikpritjen tonë. Ishte një operacion jetëshpëtues. Ne hapëm dyert tona sepse grupi që atëherë vepronte nga Iraku u ndoq sistematikisht. Dhe nëse një miksi Shtetet e Bashkuara na kërkon diçka, ne ndihemi të nderuar. E kuptoj minatin kundër regjimit në vendin e tyre, por vendi ynë të përdoret si llogore në një luftë që nuk është e jona, nuk funksionon. Sigurisht që ata kanë çdo të drejtë të luftojnë për lirinë e tyre, por për ta bërë këtë, duhet të largohen nga Shqipëria. Intervista e kryeministrit vjen disa ditë pasi me urdhër të SPAK dhe firmosur nga gjykata speciale, policia e shtetit ushtroi kontroll në ambientet e kampit të Mekut në Manz. Kjo operacion i policisë në kampin Ashraf 3 u mbështet nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Ne mbështesim të drejtën e qeverisë së Shqipërisë për të hetuar çdo veprimtari të mundshme të paligjshme brenda territorit të saj, thuhej në përgjigje në Departamentit Amerikan të Shtetit. Digital e njoftoi kryeministri, por Edi Rama nuk harroi që të na kërkojë ndjes, neve që kemi vuajtur deri më tani me hipotekat, duke përfshirë edhe 10 vitet e qeverisjes së tij. Qeveria ka ndërmarrë një reformë të thellë në sistemin e kadastrës duke mbyllur të gjitha sportelet e duke shërbyer vetëm online përmes e-Albanias. Edi Rama mblodhi në kryeministri deputetët e kryetarët e bashkive për t'ju thënë në sy se ishin përgjegjës për gjendjen e pronave sot. Më vjen jashtëzakonisht turp. E vërteta e hidhur është se kadastra është penguar në mënyrë të vazhdueshme në radhë parë nga ju. Deputet, ministra, kryetar bashkish. Duke i fajsuar të pushtetshmit rreth tij se kishin imponuar emrimin e drejtorëve dhe punonjësve të kadastrave, Rama ju tha me bindje se pas të hënës asnjëri prej tyre nuk mund të bënte dot asgjë tek pronat. Nga hëna në tre korrik askush nga ju nuk mund të bëjë asgjë kadastre. Dhe do ju ftoja ta provonit dhe të shikoni që nuk do arriti dot të bëni gjë. Pse? Sepse askush brenda kadastër nuk do mundet dot t'ju përgjigjet. Edhe sikur doj. Asnjë nga kushurit që keni futur në kadastr, ju ftoj të gjithë dhe ju ta provoni dhe me kënaqësinë më të madhe do ta ndjej dhimbjen tuaj kur nuk do arrini dot të gjeni se ku mund të kapet një pronë më. Duke pranuar se korrupsioni ka vijuar edhe gjatë qeverisës së tij, Edi Rama ju drejtuar shqiptarve për t'u thënë diçka që siç pohon ai, ka dashur ta bëj prej kohësh. Sot është dita për të kërkuar një ndjesë shumë të madhe në emër të Partisë Socialiste. Të gjithë atyre shqiptarëve që kanë kaluar në zinxhirin e torturave në kadastr. Është udhëheqja e partisë në radhë parë, që ka dhënë shembullin më të shëmtuar për të gjithë të tjerët. Duke theksuar se kadastra po bashkëton me kërcënime nga të katërta anët, shefi i qeverisë ju bëri këtë apel qytetarëve. Qytetarëve u bëi thirrje të mos shkojnë më në kadastr se nuk i pret më askush. Kadastra është një dritare përmes i Albanis. Kaq. Drejturët e kadastrave nuk kanë më vulla të njoma në duar. Ato janë mbledhur të gjitha duke lënë vetëm vullën elektronike. Situatë kjo që sipas kryeministrit ka filluar të shkaktojë pakënaqësi brenda sistemit. Pres dorëheqje masive nga kadastra.
Nga ana tjetër, qeveria premton në rritje të konsiderueshme për pagat e punonjësve të kadastrës. Këshilli Evropian nëfton Kosovën dhe Serbinë që të shtensionojnë me njëherë situatën në të kundërt do të ketë pastoja. Brukseli i thot Kosovës të kryojnë kushtet për zgjedhjet parakoshme në 4 komunat në veri të vendit. Këshilli Evropian i ministrave është organi më i rëndësishëm politik i Unionit dhe imponon vendimarrjet edhe në Komisionin Evropian dhe në Parlamentin Evropian. Këshilli Evropian ka publikuar këtë të njëjtë konkluzionat e miratuara mbi zhvillimet e fundit në Ballkanin Perëndimor, në kuadër të samitit dytëtor në Bruxelles. Vendet e Bashkimit Evropian kanë paralajmëruar se dështimi i Kosovës dhe i Serbisë për të ulur tensionet në komunat e veriut do të ketë pasoja negative, ndërsa ripërsërisin thirrjen që të mbahen zgjedhje të reja sa më shpejt e të mundur, si dhe të rikthehen palët në dialog të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Këshilli Evropian dënon incidentet në veri të Kosovës dhe bën thirrje për ulje të tensioneve në mënyrë të menjëhershme. Palët duhet krijojnë kushte për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme në 4 komunat e veriut të Kosovës. Dështimi për të ulur tensionet do të ketë pasoja negative. Është thelpsore që dialogu ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe i udhëhequr nga përfaqësuesi i lartë të vijojë dhe të ketë zbatim sa më të shpejt të marrëveshjes dhe aneksit të saj sa i përket të marrëdhënieve. Kjo përfshin edhe themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Prej më shumë se një muaj, fuqit perëndimore dhe Amerika i kanë bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë të ulin tensionet, duke paralajmëruar për sankcione nëse diçka e tillë nuk ndodh. Kryeministri i Holandës dhe kryeministri i Luksemburgut do të vizitojnë Kosovën dhe Serbinë javën e ardhshme në data 3 dhe 4 korrik. Mediat ndërkombëtare raportojnë se vizita e kryeministrave europian vjen për shkak të situatës së tensionuar në veri të Kosovës. Komuniteti ndërkombëtar ka drejtuar 3 kërkesa kryeministrit të Kosovës Albin Kurti lidhur me situatën në veri ku kërkohet ulje e tensioneve, mbajtja e zgjedhjeve të reja në komunat e veriut si dhe kthimi i palëve në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Komisioni Evropian do lëvrojë një fond prej 2 miliard eurosh për Ballkanin Perëndimor. Parat do të shpenzohen për të ndihmuar ekonomitë e vendeve të rajonit për pasojat e pandemisë dhe luftës në Ukrainë që shkaktoi inflacion të lartë. Fondet do të ketë edhe për politikat e emigracionit. Komisioni Evropian ka kërkuar 2 miliard euro shtesë për rajonin e Ballkanit Perëndimor gjatë rishqyrtimit të kornizës afatmesme financiare. Ishte kryetarja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, ajo që bëri këtë deklarat, teksa tha se ky fond prej 2 miliard eurosh do të jetë një fond shtes, krahas mjeteve financiare që ishin miratuar më herët, përsa i përket kornizës 7-vjeçare. Në propozimin e fundit për rritjen e ndihmës financiare si arsyetim, Komisioni Evropian ka përmendur pandeminë, luftën në Ukrainë, krizën e energjisë, migracionin, inflacionin dhe rritjen e normave të interesit. Një pjesë e këtij fondi që pritet që të përdoret vetëm për sfidat e emigracionit, do të ndihmojë vendet e Ballkanit Perëndimor që të përballen me këtë sfidë, përsa i përket kalimit të paligjshëm të emigrantëve që kalojnë nga rruga ballkanike drejt shteteve të Bashkimit Evropian. Me këto mjete shtesë, pritet që të financohet forcimi i kontrolleve kufitare, i qendrave për shtrehimin e refugjatëve dhe programeve të ndryshme për menaxhimin e emigrimit. Kryetaria e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen është shprehur se ky ndryshim përsa i përket buxhetit të bllokut është i domosdoshëm pasi bota po përjeton ndryshime drastike pas sulmit të Rusë në Ukrainë. Von der Leyen deklaroi se nuk është vetëm Bashkimi Evropian që po përballet me krizën e energjisë dhe rritjen e çmimeve në sektor të ndryshëm. Nga sot Shqipëria do të jetë pjesë e programit të Europës Digjitale. Lajmin e mirë ka bërë publik kreu i qeverisë Edi Rama pas firmosjes në Bruxelles të marrëveshjes. Sot me firmosjen e marrëveshjes në Bruxelles, Shqipëria, Serbia, Maqedonia e Veriut dhe Malizi do të jenë pjesë e Europës Digjitale, ku qytetarët, bizneset, institucionet publike do të kenë mundësi të aplikojnë në programin e rifinancues të BE-s prej gati 7.5 miliard euro, njofton kryeministri në rrjetin e tij social Facebook. Agenda Digjitale, e cila është një nga shtyllat kryesore të qeverisë shqiptare, tashmë do mbështetet edhe nga programet e Bashkimit Evropian.
Ka përfunduar procesi i numërimit për 18 kutitë e bashkisë së Kuçovës, proces që nisi pas kërkesës së koalicionit Bashk Fitojmë për rinumërimin e votave dhe shpalljen e pavlefshmërisë së zgjedhjeve në këtë bashki. Rezultati nuk ka ndryshuar, duke lënë fitues kandidatin socialist për Kuçovën, Kreshnik Hajdari. Avokati i koalicionit Bashk Fitojmë i kërkoi kolegjit zgjedhor rihapjen e të gjitha kutive të tjera të KZ-së së Kuçovës, por kjo kërkesë u rrëzua. Me këtë çështje u mbyllën dhe ankimimet për zgjedhjet vendore të 14 majit. Policia pohetonë në dy pista për vrasjen e dy fish që ndodhi në Dukaj Gjinj, një për konkurencën e lëndës drusore që babe bir punonin dhe për mbjelljen e kanabisit në zonën e Dukaj Gjinj, duke qënë se viktima ishte krye plak dhe kontrolon të teritorin. Policia ndërkohë zbuloi se babe bir u vran nga e njëjta arm e llojit Kalashnikov. Bashkia e Vlorës është gjobitur pas dëmit mjedisor që shkaktoi zjarri në fushën e mbetjeve. IKMT bëri përgjegjëse bashkinë për dëmin e shkaktuar. Banorët e zonës thonë se ajri është shumë i dëmshëm, ndërkohë që në ndihmë të zjarr fikses shkoi edhe ushtria. Me 1 milion lekë është gjobitur bashkia e Vlorës për zjarri në fushën e mbetjeve. Masa është vendosur nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit. Vatrat e zjarit ishin aktive edhe të premte në vend grumbullimin e plehrave. Puna për të penguar për hapjen e flagëve vijoi përgjatë gjithë natës, ndërsa të premte në mëngjes zjarfikset u alan vendin pa dromave që hodhën dhe mbi zonat ku ende kishte zjarr. Në ndihmë të tyre shkuan edhe mjetet e ushtrisë. Tymi dhe era e rëndë mbuluan gjithë zonën. Banorët ngritën shqetësimin e ndotjes së shkaktuar nga djegja e mbeturinave. Gjithmonë sa herë që vjen behari e një të gjëndohë, të nëmbyti bloza. Shtetësuse është ajo se gjithaj të tymë, gjithat ato gazra që kaluan këtu blokuan tërë Vlorën. Në ndotur të tymë, normal që të blokon. Gje mirë se është. Të marën masa një sate më pare, është akoma më mirë. Zjari që përfshiu fushën e mbetjeve të enjten pas dite, dyshohet i qëllimshëm. Policia po punon ende për identifikimin dhe vendosin para përgjegjësive të autorve. Kjo është e treta herë që digjen mbetjet në Vlorë, ndërsa landfilli i Sherishtës që ka kushtuar afro 20 milion euro dhe ku duhet të depozitoheshin mbeturinat ende nuk ka nisur të funksionoj. Dy persona u qëlluan për vdekje në aeroportin e kryeqytetit Kishinjev në Moldavi nga një shtetas i huaj, të cilit ishte mohuar hyrja në këtë vend. Ndërsa autori po shoqëroi nga zyrtarët në aeroportin ndërkombëtar të Kishinjevit, ai mori armën e një roje kufitare dhe plagosi për vdekje dy persona, thanë autoritetet. Autori më pas u neutralizua dhe vënë në pranga nga forca speciale që ndërhyn, ndërsa u evakuan nga aeroporti të gjithë pasagjerët. Autoritetet në Moldavi bën të ditur pas ditën e së premte se vrasësi është një 43 vjeçar nga Tajikistani. Vjojnë protestat e dhundshme në Francë për vrasjen e të riut. Gjatorve të mbrëmjes raportohet se një protestues 20 vjeçar ka vdekur pasi ra nga çatia e një supermarketi, por autoritetet sqaruan se dyqani nuk ishte sulmuar nga rebelët gjatë protestës. Demonstrata dhe përleshje të paautorizuara edhe në Lyon dhe dëmtime e plaçkitje në qendër të Marsejës. Presidenti Emmanuel Macron u ka bërë thirrje prindërve të mbajnë në shtëpi fëmijët. Një natë më parë u arrestuan mbi 600 persona pas përleshjeve me policinë, shumica prej të cilëve ishin të rinj. Për para koncertit në sheshin Skënderbej, këngëtari i famshëm spanjoll Enrique Iglesias është nderuar me Chelsea-n e Tiranës nga kryetari i bashkisë. Erjon Velia i tha se me koncertin e tij, Iglesias promovon Tiranën dhe Shqipërinë. Pak minuta për para koncertit në sheshin Skënderbej, kryetari i bashkisë e Tiranës Erjon Velia i priti këngëtarin e famshëm Enrique Iglesias. Për ne është një nder i veçantë se promovohet Tirana, promovohet Shqipëria. Të falenderoj shumë që pavarësisht se ti ke një famë të madhe, pavarësisht ke një reputacion të jashtëzakonshëm, zgjodhe që të vish, zgjodhe që ti jesh pjesë e kësaj feste të jashtëzakonshme mes Spanjës edhe Shqipërisë. Velia i ka dhënë këngëtarit spanjoll Chelsea-n e kryeqytetit. Duhet të jap Chelsea-n e qytetit Tiranës në emër gjithë qytetarëve, gjithë fansave tu, po gjithë atyre që kanë mësuar spanjisht prej këngëve tua, këngëve të babait tënd, e gjithë atyre që mendojnë që gjuha, muzika, arti, kultura i bashkojnë këngët. Sepse besoj që vërtet sot me një luftë që kemi në Europë, me gjithë situatat e vështira,
është shumë e rëndësishme që gjejmë gjërat që na bashkojnë dhe muzika, arti, kultura, gjuha e bukur spanjolle është diçka që na bashkon. Ju të falenderoj shumë dhe dua të marrësh të çelës simbolik, si një mënyrë për të treguar që jemi mirënjohës. Edhe që kjo është një shtëpi e dytë. Këngëtari i famshëm Iglesias ka shprehur emocionet për ngjitjen e tij në skenën shqiptare dhe ardhjën e tij për herë të parë në Shqipëri, për cilën tha se është magjike. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion të fundit informativ. Bardo ndajemi këtu. Faleminderit për vëmendjen.